kthehemi në studio tashmë në këndin bashkë me të ftuarën për ditën e sotme. Shpesh e dim që në fokus të emisionit ton janë të rinjët, janë shoqatat, organizatat e ndryshme, ato të cilët e kryen veprimtarin e tyre në mënyrë që t'i udhëzojnë të rinjët në rrugët e suksesit. Do flasim për shoqatën për inovacione sociale Arno dhe me mua në studio kam aktivisten Anjeza Gorenca. Anjeza, mirëmëngjesi dhe mirëserdhe në studion e emisionit ton. Mirëmëngjesi dhe mirë se ju gjeta. Është kënaqësi të kemi sot që të bisedojmë rreth kësaj shoqate me që sigurisht ke tashmë një periudhë të gjatë që je aktiviste aty. Patjetër, kam diku një vjet e gjysmë që jam aktiviste në Arno. Deri tani kemi kaluar jashtëzakonisht shumë mirë dhe shpresojmë që të vazhdojmë ashtu. Atëherë, tregova që tashmë është kjo periudhë në cilën ti vepron aty. Do doja në përgjithësi të na njoftoje pak sa me këtë shoqatë, çka më sakt ofron dhe me çka merret. Ashtu, atëre unë jam pjesë e shoqatës për inovacione sociale Arno. Ne merremi me zgjedhjen e problemeve që hasen në shoqëri. Faktikisht ne japim zgjidhje kreative dhe të mira, ne ofrojmë burime tona për të zgjidhur të gjitha problemet që ne mund të hasen në shoqëri. Dhe deri tani besoj se çdo problem që ne me të cilin jemi ballafaquar, besoj që kemi bërë maksimumin ton për ta shqyrë, por na presin edhe shumë probleme të tjera në të ardhmen dhe presim që ti zgjedhim të gjitha. Është një ide veçantë, një mision i qelluar për sa i përket veprimtarisë suaj të kësaj shoqate, po sigurisht juve keni filluar me aktivitetet e para që më pas të vazhdoni edhe të mbërini deri këtu ku jeni. Do doja nga ti një sqarim apo elaborim të aktiviteteve me radhë. Një ndër projektet tonë të para që ne jemi marrë, ka pas është quajtur në kërkojndjes, kulinari. Ne kemi pas që të rinjtë kam problem pak me punësimin. Sidomos ato që janë pak në disa zanate pak më specifike. Ne kemi marrë në partneritet me shkollën e mesme Lazer Tanaf, që është një shkollë mesme profesionale për gastronomëri, për gatime të ndryshme, dhe i kemi ndihmuar ato të rinjtë që të hasen më shumë në tregun e punës, ta kenë më të lehtë për të hyrë në atë treg pune. Çfarë kemi bërë ne është i kemi ofruar të rinjtë punëtori, ku ato do mund të njoftohen me kuzhinier të famshëm nga Maqedonia dhe të mësojnë pak nga eksperjenca e tyre, që ta kenë më të lehtë për të hyrë në tregun e punës. I kemi mësuar se si duhet të shënohet një CV, çfarë duhet të ketë saktësisht ajo që të duken edhe ti pak më profesional në momentin që ti aplikon për një punë. I kemi bërë foto profesionale për atë CV, dhe gjithashtu i kemi bërë edhe në punëtori pak më kreative që të mësojmë ato se si duhet të qashtën edhe në përjete sociale, sepse sot një gjë që ne nuk e shohim dhe atë shumë është që rrjetet sociale ne i marrim si diçka shumë personale dhe harrojmë ndoshta që nga dhe një herë edhe kur aplikojmë për në një punë ose edhe kur dikush do të na njoftojë më mirë se me kën çfarë personi ka punë, ato më njëherë shkojnë në rrjetet sociale, kështu duhet të kemi shumë kujdes për çfarë postojmë dhe se si e reklamojmë veten në një farë mënyre. Aktivitetet cilat i keni bë, mesajet cilat i keni përquar tek gjitha ta cilat ju kanë ndjekur, sigurisht nga ato keni përfituar edhe vetë ju me që keni qenë aty në praktik duke realizuar. Po, cilat janë përfitime që ti ke marrë diri tani nga kjo shoqatë? Atër, pjesa ime preferume e shoqatës që është që pak është më e specifikuar në atë që të mëson. Faktikisht varësisht nga interesat e tuja është qëfar ti përfiton nga e shoqatë. Unë personalisht kam pasur dëshirë të di se si shkon implementimi i një projektit nga ana e organizusit. Kam dashur të di se si shkon hap mbas hapi fillimi i një projektit, si duhet aplikosh, çfarë janë kriteriumet, çfarë krejt. I lexon ato, por është ndryshe kur e bën dhe është ndryshe thjesht kur e lexon. Prandaj shkrimi i një projektit është në një farë mënyrë edhe një zanat. Kështu që unë faktikisht në atë shoqat kisha për qëllim ta vjedh në një farë mënyrë zanatin. Dhe kam arritur të mësoj shumë nga ajo, jam shumë e kënaqur, por gjithmonë kam më shumë për të mësuar dhe gjithmonë shpresoj që të mësoj ala më shumë. Vërtet është e rëndësishme kjo pjesa e projekteve, pjesa e CV-s me që kam rastisë që edhe persona cilë tashmë po i kryejnë studimet apo i kanë kryer, në rast që vije puna deri tek shkrimi i ndonjë CV-s profesionale apo ndonjë projekti ngurojnë, nga që nuk i mësojnë në shkolla apo edhe në studimet e mëtejshme, mirë po janë gjëra cilat mësojnë për këto organizatat ndryshme. Është e vërtet që mësohet në për organizata më shumë, është ndryshe kur e mëson personalisht në shkollë më kanë mësuar se si shënohet një CV,
Por është ndryshe kur e shënon si detyrë shkolle dhe është ndryshe kur aplikon për një punë, sepse tani ti mund të kesh shumë gjëra që duhet të shënosh në CV, por duhet ta dish ku aplikon dhe duhet të dish çfarë gjëra duhet të shënosh në vendin që aplikon. Për shembull, nëse ti ke pak më shumë eksperiencë ose do të bësh një gazetare për shembull ta zëm, ti do të shënosh për shembull që kam pasur shumë dëshirë në shkollë, në mesme kam shkruar nëpër gazeta, kam nuk e di ndoshta kam qenë në një vullnetar në një radio, por marr parasysh duhet të jesh shumë specifik në atë që e shënon, sepse varësisht çfarë punë kërkon dhe ajo experience kërkohet. Po e thash, është çështja tek ajo më profesionale se si duhet ta realizosh në realitet. Po si do të qoftë, ndalem e sërish tek shoqata për atë për cilën po flasim dhe do të flasim vazhdim. Fokus i keni të rinjt apo në përgjithësi target grupe të ndryshme? Varësisht prej projektit, i kemi target grupet e ndryshme. Për shumë mund tjetë një target grup si kulinari ku ne i targetojmë gjithë shefët ose guzhinjerët e rinjt të ardhshëm, dhe mund të ketë për shembull në një projekt si filantropit me ide të gjelbërta, kur ne nuk kemi në një target group aq specifik, vetëm kemi për target njerëz që duan të fillojnë biznesin e ty të gjelbërt. Kjo që varësisht nga projekti kemi shumë target grupa. Po, do doja saktësisht ndalesha këto me që edhe përmende, unë e vërejta që pjesë e shoqatës suaja, po pjesë e planëve tuaja, është edhe një kuadrë ideve të gjelbërta. Dë në asheroje se shka në kupton kjo ide të gjelbërta? Ashtu, pra, që në vitën 2015, shoqata për inovacione Arna e organizon garën, filantropi me midis ideve të gjelbërta kërkojnë djecë, në Maqedoni. Ajo është një garë rajonale që mbahet edhe në vende tjera të Ballkanit, mbahet edhe në Kosovë, në Shqipëri, në Serbi, në Bosnë dhe Hercegovinë prej vitit 2017 tani. Dhe tani, çfarë bën ti është e hap një konkurs për ide të gjelbërta. Ide të gjelbërta do të thonë ide që kanë biznes, gjithmonë në çastje biznesi, por që ndihmojnë ambientin në një mënyrë ose në një tjetër, që përdorin resurse që ofron vendi jon, që reciklojnë, që nuk bëjnë dëm në shoqëri etj. Dhe tani, nëse ti ke një ide të gjelbër dhe don në një farë mënyrë ta fillosh idenë tënde, të duhet pak përkrahje në fillim. Dhe ne ofrojmë këtë përkrahje në mënyrën që ne zgjedhim 3 idet më të mira nga Maqedonia dhe i çojmë atë në garën rajonale. Nëse ato janë ide të mira, efikase dhe zgjedhen nga juria internacionale e jona, ato fitojnë një stipendium prej 10.000 dollarësh, ku mund të fillojnë i biznesin e tyre të gjelbër. Deri tani ne kemi pasur plot fitues nga edhe nga Maqedonia me të cilët ne mburemi dhe shpresojmë që gjithmonë të kemi fitues. Po dhe sa thua saktësisht sa ka pas fitues nga vendi ynë dhe si ka qenë përvoja e tyre, me që sigurisht kanë diskutuar me juve pastaj për përvojën. Pa tjetër. Në vitin 2015, një ndërfituesin tonë të parë ka pas qenë Spin. Ato janë marrë me mobilje në fakt. Të gjithë neve, kur i blejmë mobiljet, i blejmë, i shfrytëzojmë deri asa dhe pastaj kur të ne shohim që prishën, i hedhim dhe blejmë tjera. Dhe ajo normalisht krijon mbeturina të panevojshme në planetin tonë. Prandaj, ideja e Spinit është që i merë mobiljet e vjetra të tuaja dhe në vend se ti hedhësh ato, ti merë dhe ti rindërton. Nëse e ke të grisur për shembull, ta regulon atë pjesën e grisur, ta qëndis janë krejt gjërat të vendit, gjëra kreative etj. Dhe ti në vend që ta hedhësh ato dhe të kryosh plera, ti e merë dhe e reciklon dhe e bën një diçka pak më të bukur. Pastaj kemi pas edhe fitus të tjerë Nasha Dobra Zemja, që përkushtohet në mënyrën në perimet dhe të ndryshme. I rritë të gjitha ato në mënyrë organike dhe jashet qytetarëve që të kenë ushqim më organik në shtëpit e tyre normal. Pastaj fitues tjetër kemi pas edhe ekoiluzionet, që ka qenë mësimit të rinjve, shkonte në përshkolla fillore, magjistari jon, dhe i mësonte për reciklimin të nxënësve të shkollave fillore në mënyrë magjie. Për shembull Hokus Pokus, reciklirata Evo Fokus e ka pas atë slogan e vet, dhe nuk e keni idenë se sa shumë biznes të mirë ka bërë nga kjo, sepse ka shkuar në përshkolla, në përditëlindje të fëmijëve ashtu, se çdo prindër ka qeftë ta mëson edhe fëmijën e vet për ato të reja, por në një mënyrë pak më interesante që të jetë më atraktive edhe për të rinjt. Dhe ato kanë qenë idetë tona deri tani.
E vërtet se cila më e veçantë dhe se cila më e rëndësishme se tjetra, me që të përqosh një mesazh në mënyrë kaq kreative apo në mënyrë pak më argëtuese, i bën edhe ato që duhet ta marrin atë mesazh ta kenë më të lehtë edhe më të qartë, po ashtu. Ashtu është. A një zasam për gjithësi ju keni për kraje si shoqat, me që vërtet për të realizua aktivitetet të tila si këto që po flasim, duhet një për kraje e madhe? Si shoqat kemi përkrahje nëse flasim nga ana e qytetarëve, gjithmonë kur i kemi pas edhe projektet tona, kemi pas një përkrahje shumë të mirë nga gjithë ato, të paktën nga target grupa e jonë. Pastaj kemi pasur edhe përkrahje normal financiare nga donatorët tanë për çdo projekt që kemi ashtu. Në momentin që kemi konkuruar, është aplikuar dhe kemi pas të mbështetje nga ajo. Dhe jemi deri tani shumë të kënaqur, për gjithsesi si pritet ose shpresojmë që të kemi përkraje më të mëdha, sepse ne kemi shumë ide dhe normal duhet shumë përkraje për t'i realizuar të gjitha. E thekën përsa i përket qytetarëve në përgjithësi, po përsa i përket të rinjëve, sa kanë vullnet apo sa janë aktiv, sa kanë interes që të bëhen pjesë e shoqatës suaj dhe a duhet plotësuar kriteret veçanta të rinjë që të jenë pjesë e juaja? Varësisht, të se e përsërita pak si shumë këtë fjalë, por është e vërtet që është varësisht nga projektit ose varësisht nga qëfar problemi ne duan të zgjedhim në atë moment. Nëse flasim për të rinë të projektit kulinari, ka jashtëzakonisht shumë interesim edhe jemi jashtëzakonisht shumë të kënaqshëm nga të gjithë të rinë që kanë bërë pjesë në atë projekt. Nëse flasim pastaj në për të rinë të projektit Street, që ka qenë student sot si përmarës të ndërgjeqëm nesër, jemi fokusuar në një shkollë dhe të gjitha ato të rinë që kanë qenë atë shkollë kanë treguar një gatishmëri shumë të madhe për projektin dhe kanë treguar shumë interese dhe për ne si shoqatë, edhe mbasi mbaron projekti, i shef të rinë duke na shënuar dhe duke thënë a ka diçka tjetër që mund t'ju ndihmojmë, a mund të vim për këtë projekt, a ka ndonjë udhtim, a ka ndonjë projekt. Çfarë do të lloj gjëje që keni, kemi qoftë jemi pjesë asaj dhe kemi qoftë mësojmë nga ajo. Dhe ne kur e shohim këtë gëzohemi shumë dhe shpresojmë që dhe të rinë të tjerë që do vinë në projektet tona të ardhshme do jenë me kaq shumë vullnet dhe do jenë kaq shumë të gatshëm për punë. Kur është puna e dy anëshme, sigurisht që edhe të rinë do të kemë vullnet, po kemi edhe disa fotografi këtu të projekteve, cilat do t'i shohim së bashku dhe do t'i komentojmë, me që neve po flasim, po do t'i shohim tashmë në përmjet fotografive. Përderi sa do t'na shfaqen fotografit, sa është e vështirë që të realizosh projekte këtu tek neve? Është jashtëzakonisht shumë e vështirë, po ja filloj pak me fotografin. Po. Kjo është një një ndërgaruesit nga filantropit me ide të gjelbërta dhe këtu ka pas për projekt, faktikisht një farm krimbash. Ne dim se krimbat janë shumë të letë për të rritur, nuk kërkojnë shumë vend, nuk kërkojnë shumë ushqim ose tjera tjera, kështë shumë letë ti rritesh ato dhe janë shumë organike. Pjesë projektet për ide të gjelbërta. Pa, filantropit për mes ideve të gjelbërta. Aty edhe ku potencove se ka pas shumë fitues nga vendi ynë, ato cilët i kanë mendu i detë atyre mirë, i kanë analizu dhe më pas... I kanë analizu. Kjo është gjithashtu nga filantropit me ide të gjelbërta, kjo është nga Mama Organa. Ajo, qëfar ka krijuar, ajo është që zakonisht ne kur i rritim bimët, i rrisim në një vazu pak si më speciale që është, që ka pak edhe vrima poshtë, të hynë ujë e tjere tjere. Kjo ka arritur që të ketë një farë, po e spjegoj që sësi, të rrisë bimën dhe saj edhe në gjamë. Faktikisht në gotë gjami normale mund të rritë të shbim dhe kjo ka qenë më kreative për njerëzit tani që jemi pak shekullin 19, të kemi gjelbërim në shpi, për në mënyrë më të lehtë për neve, në gotën tonë. Kjo ka qenë Magë Gjunë, ka qenë një reqel që është një ndërfituesit e këti viti në fakt, jo në gajnë rajonale, për nga Macedonia, dhe e ka pas gajunin për projekt, ka pas ushqim organik që ka dash të ashtit njërësit, sepse ka menduar se ajo është një ndër ilaqet më të mira, që është edhe më ashto. Kjo pasaj ka qenë salat organike, ka dashur që të rinë ti inspiroj më shumë që të hajnë më shumë produkte më naturale. E, produkte më naturale, dhe prandaj ka dashur këto të shes në përmarkete. Kjo është ekodete gjithashtu një nga fituasit për si vjet. Ky libër është për fëmijë dhe është i reciklueshëm. Letra është e reciklueshme dhe mbrenda ka disa faqe, ku ekzistojnë disa fara mbrenda librit, ku ti mund edhe ti mbjellësh ato. Kjo është nga kulinari, edhe është një ndër fëmijët që përmenda që ishin për gatime dhe një ndër gjëra që ato kanë mësuar në fakt nga këto gatime. Ja, pra edhe një
fotografi nga kulinare. Dhe mund të shohim se këtu që ka pas shef të ndryshëm që i ka mësuar ato fëmi shumë gjërash. Dhe ka qenë shumë interesante edhe për fëmijët dhe janë një ndër aktivistat ton edhe më aktiv. Sepse kemi punuar edhe më shumë me ta. Shihem bashkëpunimet këtu që i keni me gjithë stafin, me gjithë pjesë marsit. Të ndalemi edhe pak të pyetja që ta bëra, sa është të vështirë që të realizosh projekte këtu? E ashtu, më varet, shumë e kam përmend këtë fjalë pak më varet nga projekti, por më varet nga projekti se si ti i qasë e sashtaj. Për shumë, nëse ka në një konkurs për projekt të një farë temës, dhe ti nëse aplikon aty dhe nëse ta pëlqejnë projektin, atëre ke automatikisht shumë mbështetje dhe automatikisht mund ta fillosh këtë projektin mbas një muaj ose mbas dy muaj. Por në momentin që ke ndonjë ide që e kemi hasur ne edhe këtë, ne duam të bëjmë tani një farë vazhdimi i projektit kulinari dhe një farë vazhdimi i ndimesës për këtë të rinj, është që ne duam të bëjmë një kamion për ushqim. Të rinj do të punojnë aty mbrenda, do të mësojnë dorë me një se si është të punosh në një restorant dhe ashtu, do të mësojnë mësuesit e vetë se si shkon ajo procedur, dhe në fakt do të kenë edhe përfitimet të qytetarët e rastit, sepse do ketë gjithmonë ushqime organike, ushqime të shëndetshme për gjithë njerëzit, që mos t'i shfrytëzojnë shumë fast foodat edhe të rinj, të mbjellim një farë. Pak kulturë më ndryshe, edukatë më ndryshe, edukatë më ndryshe, po të ashtu. Dhe në momentin që duam ta krijojmë këtë, normalisht që duan shumë të holla për të arritur këtë projekt, kështu që nuk është aq e lehtë të krijosh mbështetjen e duhur për këtë projekt. Dhe kemi vite që po mundohemi të arrim mbështetjen. Por ka pasur projekte që kemi aplikuar më njëherë dhe më njëherë janë pranuar, kështu që varet pak edhe nga fati, por pak edhe në mënyrën e çastjes se si ti i sillesh atij projekti. Projekti i fundit tash cilën e përmende në studio ky me të rinjët, kamioni me ushqim, vërtet një projekt i veçantë me që nuk kam dëgjuar deri tani më që të ketë një projekt të tillë nga shoqatat kur bëhet fjalë. Ti marrësh të rinjët, ti punësosh në një farë mënyra atje dhe më pas ta përqosh atë mesajin tjetër të ushqimeve, është vërtet me një projekt realizosh shumë mesajë dhe shumë gjëra. Kujt ishte kjo ide? Ishte e kryetare sonë të organizatës Irina Janevska, ajo ka pas shumë ide kreative dhe tani dhe është sidomos edhe në bas u projekteve të kulinarit, ajo ka qenë një ndri ide të saj të para, dhe është një ide që e ka pak më përzemër, kështu që gjithmonë kur bëjmë projekte për të vazhdimësuar ashtë, sepse është një gjë të bësh një herë një projekte kulinarit dhe të meresh me një gjenerat, dhe është një gjë tjetër që nëse e bën një herë këtë kamion, atëre do të kesh automatikisht edhe fitim prej asaj, dhe mund të vazhdosh projektin me vite të tëra pa pasur nevoj të konkurosh në asnë në një loj gare. Po për ndonjë mbështetje tjetër me që sigurisht kur do të qarkulloj puna do të jenë edhe fitime për shoqatën që më pas ti financoj projektet e tjera, pse jo, me që duhet financa vërtet. Ashtu, kështu që është një mënyrë se si mund t'jesh i pamvarur në një farë mënyrë. Pamvarur, mjaft mirë po e thua. A njëza sigurisht që pas çdo projektit, pas çdo aktivitetit cilin e keni realizu, sigurisht të suksesshëm, ka pas më pas komente nga më të ndryshme. Cilat janë komente që shpesh u bën juve përsa i përket aktiviteteve tuaja? Komentit të paktën edhe para se t'isha unë aktiviste drejt përse drejt në Arno, ka qenë që projektet që i kemi kanë qenë pak më kreative, se ne mundohemi të bëjmë diçka që ndoshta dikush tjetër deri tani nuk e ka bërë. Dhe edhe nëse e bëjmë diçka që ndoshta është bërë më përpara, mundohemi sa më shumë ta ndryshojmë atë dhe t'i japim një farë update-i, kur thanë. Një ndër projektet e mia që kemi pas pak më shumë feedback për kreativitet, dhe është një ndër projektet e mia favorite në fakt, ka qenë edhe Dhe Burrat Mundet. Ka qenë një kampanjë që ne e kemi bën vitin 2017 në Dhomën Publike, ku kemi pas tre punëtori. Njëra punëtori ka qenë për burrat gatuajnë, njëra punëtori ka qenë burrat e kurosin, dhe njëra punëtori ka qenë lojra kreative për fëmijë. Aty kemi marrë burra dhe djem në fakt të moshave të ndryshme dhe i kemi mësuar ato se si hekuroset, se si duhet të gatuojnë faktikisht një vakt të shëndetshëm për familjet e tyre, dhe se si mund të bëjnë loja kreative edukative kërkëngjes për familjet e tyre. Dhe në atë mënyrë, ne në faktin mbrojmë të drejtat e grave, duke mos u fokusuar në atë të zakonshme që faktikisht edhe gratë mundem, por të fokusohemi tek ajo që edhe burrat mund të bëjmë gjërat që i bëjmë ne, dhe
besojmë që mund t'i bëjnë edhe shumë mirë dhe e provuan veten ato. Unë në fundin dëgjova një moto të tillë edhe burrat munden dhe vërtet më la për shtypje me që jam mësuar zakonisht me ato moto mjaft mirë theti we can do it apo ne mund ta bëjmë ato i cila i referohet femrave. Kësaj radhe një aktivitet më ndryshe pas ka qenë për burrat. A do përsëritet apo a do ketë vazhdim kjo aktivitet? Shpresojmë që do të ketë vazhdim dhe shpresojmë që do ta vazhdojmë sepse kishim mjaft sukses herën e parë, kishim mjaft interesim, kishim mjaft njerëz që ishin sidomos nga gratë kishim shumë përkrahje sepse i qonin burrat e tyre aty dhe thonin bravo edhe në shtëpi kështu ta bësh. Dhe besoj që mësuan shumë dhe janë disa gjëra që të duan në jetën e përditshme edhe nëse nuk është për ashtu duhet të hekur ose të duhet ndonjëherë të gatuash në një vak. Do ngjelesh vetëm fundi ndonjëherë. Një herë do të duhet ta bësh atë drek, dhe pse jo ta dish ta bësh si duhet. Arritën të mësojnë, a ishte e lehtë që ti mësosh atyre këto gjëra më shtëpiake? Ishte në fakt e lehtë sepse kishin interesim për ta mësuar këtë gjë, por çfarë më ka pëlqyer mua më shumë ishte që instruktorët e këtyre punëtorive nuk ishin femra, por ishin gjithmonë meshkuj. Kishim antar të kulinarit në pjesën e gatimit, kishim edhe të ftuar prej jashtë, kishim njerëz që në fakt kishin qef të hekurosnin, e bënin për relaksat dhe i mësuan dhe të tjerëve se si mund të relaksohen gjatë hekurosjes. Dhe për lojrat për fëmijë ishin gjithmonë meshkuj dhe baba të devotshëm që kishin mësuar edhe nga eksperjenca ndoshta se si duhet kujdesen për fëmijët e tyre dhe pse jo të ndajnë diçka që do i bënte më mirë ata. Vërtet e thash, mjaft aktiviteti veçantë. Po a njëza, cilat janë projektet e radhës për cilat po përgatiteni ju? Ashtu, para dy vjetësh kemi bërë një projekt që quhet Orgatimi. Nga një fondacion që shpërblim në fakt që morëm nga kulinari, ne vendosëm që të bëjmë 6 orgatimi. Në ato 6 orgatimi, ne nuk do të fokusoheshim vetëm tek fëmijët e kulinarit, por do të fokusoheshim pak edhe tek qytetarët. Çfarë do thotë ajo është që ne ofrojmë kupona që mund të qytetarët të blejnë, dhe në ato kupona ke një orgatimi nga një shef profesional, dhe nga ato mund të mësosh se si mund të bësh një vakt të mirë, të shëndetshëm për familjen tënde, në mënyrë më profesionale, të themi pak. Ndihmësit në projekt ishin fëmijët e kulinarit, megjithatë ato arritën të marrin dhe më ekstra eksperiencë, sepse ne them që i kemi dhënë shumë edhe atyre fëmijëve, kemi punuar shumë me to. Dhe në fund, parat që merren nga kuponat e blerjes, faktikisht një person që e blen në kupon, gjithë parat që mblidhen nga ato, i kemi reinvestuar tek të rinj dhe gjeneratave të reja i kemi bërë të njëjtën gjë, e kemi mësuar se si shënohet një CV, i kemi bërë foto profesionale dhe i kemi mësuar se si duhet të shfrytëzohen rrjetet në Facebook. Dhe këtë gjë do ta bëjmë dhe si vjet. Ju ftoj të gjithëve të na ndiqni në webfaqen ton arno.rg.mk ose në Facebook Arno ose prapë në Instagram arno.rg.mk, në cilën t'ju vjen më lehtë, ku do të denoncojmë edhe kur do të mbahen orët saktësisht dhe me çfarë shefës, çfarë do të mësojnë në secilën orë dhe nëse jeni të interesuar, njoftojmë të na ndiqni. Anjeza, e bëri mjaft mirë thirrjen publike për gjithë ata që duan të jenë pjesë juaj apo t'ju ndjekin tashmë për aktivitetet e radhës. Unë doja të falenderoja që ishe sot pjesë e emisionit tonë për të na njoftuar me projekte të cilat i bëni ju si shoqat. Ju uroj punë të mbar në vazhdim dhe besoj që do të shihemi pasi ti kryeni këto aktivitete të tjera. Shpresojmë falënderim për ftesën. Ishte kënaqësi edhe një herë Anjeza. Pas kësaj bisede këtu në studio, tash kërkoj një shkëputje për të rikthyer më pas me pjesën tonë të mbetur të emisionit tonë.